Unë po them dy llafe dhe pastaj normalisht ja le radhën kush ka dëshirë të shpreh çfarë mendon për të situatë që krijuar. Normalisht do ta lëm të vazhdoj kjo gjë sepse do jetë shumë e keq. Lërë që thonë që jo do voto parlamenti, jo po shumë gjëra tjera. Unë mendoj që diçka që është vendosur sepse është shquar vetëm një draft, nuk ka se ka opsione të tjera, domethënë që mbase mund ndryshojnë. Dikur Divjaka ka qenë e Lushnjës, edhe normalisht që më mbrapa ne dim gjithë që u nda, pra edhe që u nda ka një arsye që doli bashkimi vetë, nuk është thjesht u nda për qefin e vetë apo për qefin e dikujt tjetër. Pra ne kemi identitetin tonë. Është tamam se puna tyre po e krahasojmë një shprehje që kur dikush martohet për herë të dytë, çfarë nuk kuptoj nga martesa parë. Pra njëta gjë është dhe rasti jonë. Ne kemi identitet që duhet ta ruajmë, bashkinë tonë kemi, të vazhdojmë funksionale, nuk kemi pse ta lëmë këtë gjë. Të vazhdojmë të protestojmë, pavarësisht se çfarë thonë që jo po shiko se nuk është vendosur, falë për zërin se jam mirur. Pra të mbledhemi sa më shumë, mbase sot nuk e di kemi as kemi fuqi, por nesër do jetë shumë keq.